صلوا على رسولنا محمد، صلوا على شفيع ذنوبنا محمد، صلوا على طبيب قلوبنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في حديث الشريف: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Hamdi, falënderimet dhe lavdrimet e panumërta i takojnë vetëm Allahut Gjalla Shanuhu wa Gjalla Gjalaluhu, krijuesit absolut të kësaj gjithësie, mëshiruesit, mëshirbërësit, sunduesit në ditën e gjykimit. Salavatet dhe selamet më të përzemërta ja përcjellin Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, pejgamberit më të dashur dhe më të afërt tek Allahu Gjalla Shanuhu wa Gjalla Gjalaluhu, vulës së mbar pejgamberis, njeriu të cilit Allahu Gjellëshanu pikrisht në muajin e shenjtë të Ramazanit, në të cilin edhe ne ndodhemi, ja zbriti Kur'anin famëlar, libër ky i cili udhëzon njerëzit për në rrugën e vërtet dhe i mëson ata se si jetën e tyre të kalojnë në mënyrën sa më të lumtur, sa më të mirë dhe sa më të bukur në këtë botë, e inshallahu taala në botën e ardhshme, me po këtë libër, me po këtë fe, me po këtë besim, pra të meritojmë xhennetet e Allahu Gjellëshanu inshallahu taala. Vëllezër të dashur besimtarë, jemi sonte në Taravih 7 me radhë duke lutur Allahun Gjellëshanu wa Gjalla Gjalaluhu pikë së parit ditën e sotshme të agjerimit, inshallahu taala kabullën e i bën të gjithëve. Namazet, ibadetet, duat, lutjet e ndryshme, leximin e Kur'anit famëlar, veprat e mira, sadaka gojore dhe materiale, Allahu Gjellëshanu wa Gjalla Gjalaluhu të na shënon në ditarin e veprave tona të mira, prej të cilave vepra do të kemi dobi si në këtë botë, po ashtu edhe në botën e ardhshme inshallah. Vëllezër të dashur besimtarë, sonte do të vazhdojmë që të flasim për pjesën e mbetur të surës së parë, e cila gjendet në Kur'anin famëlar, Suratul Fatiha, ose ndryshe si e quajmë ne, Elhamdulillahit, duke sqaruar krejt në fund pra edhe dobit dhe emërtimin e kësaj sure. Allahu Gjellëshanu wa Gjalla Gjalaluhu e filloi këtë sure me fjalën Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, mëshiruesit të përgjithshëm, mëshirbërësit. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, falënderimi dhe lavdrimi takon vetëm Allahu Gjellëshanu, Zotit të botëve. Ar-Rahmanir-Rahim, mëshiruesit, mëshirbërësit, Maliki Yawmiddin, sunduesit në ditën e gjykimit. Dhe këtu pra arritëm që në natën e mbrëmshme të sqarojmë në pika të shkurtëra rreth pjesës së parë dhe të përgjithshme që e përmban kjo sure, e që është pra imani, besimi islam. Dhe sonte do të kalojmë në ajetin në vazhdim ku Allahu Gjellëshanu thot Bismillahirrahmanirrahim: Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Në përkthim të lirë dhe të kuptimit të Kur'anit famëlar nga ana jonë si shqiptar, si musliman, është vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Nëse e marrim këtë ajet kuranor që t'i him në analiza detale, atëherë do të na dalin edhe në aspektin gjuhësor, edhe në aspektin shpirtëror, po edhe në aspektin e ibadetit pra të adhurimit. Dhe prej këtu pra hyn pjesa e dytë, që flet Kur'ani famëlar në përgjithësi dhe kjo sure në veçanti. Pra, pasi që njeriu beson, pasi që njeriu deklaron me gojë shahadetin, La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah, vjen me njëherë në shprehje çështja e veprës, çështja e punës, çështja e adhurimit. Prandaj ai thot, dhe na mëson neve si ti drejtohemi atij subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu, vetëm ty o Zot ne të adhurojmë, wa iyyaka nasta'in, dhe prej teje ndihmë kërkojmë. Arabët në fjalorin e tyre, kur e përdorin fjalën për t'i kërkuar dikujt diçka,
për të të dhënë, ose për t'i kërkuar dikujt diçka, për t'u mbrojt nga ai, e përdorin fjalën iyyake wa. Do me thonë, më ruaj, ose ke kujdes, më mbroj nga ai, ose më jep diçka. Teoretikisht, fjala iyyake është kërkesë. Të gjithë njerëzit, të cilët besojnë në Allahun xhaleshanu ve xhelaluhu, i drejtohen atij me një fjalë lutem. O Zot, vetëm ti iyyake na'budu, vetëm ty të adhuroj. Në aspektin gjuhësor, këtu e shohim se shkronja j, e cila përmendet, dhe është mirë që të dihet dhe të kuptohet nga të gjithë besimtarët islam, që mos paku në këtë sure, të cilën me përmenda se 17 herë në ditë e lexojmë pra në reqatet farze të çdo namazi, e të mos bisedojmë për ato sunete, nafile dhe namazet të natës, pa të cilat pra nuk pranohet namazi pa këtë sure, të dim edhe këtë aspekt. Nëse për shembull ne themi iyyake, pa mos e shtërnguar shkronjën j. Nëse themi iyyake, e nuk themi sikur që është në Kur'an iyyake, kemi bërë gabim. Edhe atë gabim trashanit nëse jemi të vetëdijshëm. Se si do të përkthehesh atëherë? Nëse për shembull kishim thënë iyyake na'budu, përkthimi bukfal vjen të adhurojmë, pra të bëjmë ibadet ti, oj rresja e dritës. A nëse themi iyyake, do me thonë, me njëherë vinë në shprehje se vetëm ti, o Zot, ne të adhurojmë. Pra, aspekti gjuhësor e lidhur edhe aspektin e pranimit ose mos pranimit të namazit, dhe pikrisht shqiptimi i saj njeriu e dallon në besimin e tij. Pra, nëse e din, nëse nuk e din, e mëson dhe pastaj e vepron në jetën e tij normale. Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu në këtë sure në vazhdim thot: "Wa iyyaka nasta'in", edhe prej teje o Zot kërkojmë mbrojtje. Shpesh herë njerëzit kur luten për diçka, thuhen Allahumma sta'na, o Zot na ndihmo neve, na ruaj dhe na mbron neve. Parashtrohet pyetja: a ka dikush tjetër në këtë botë i cili mund ta mbron dikën vetëm nëse nuk është në pyetje mbrojtja Allahu xhaleshanuhu ve xhelaluhu? Këtë më së miri na sqaron një hadith i pejgamberit Muhammed a.s. një ndodhi shumë interesante me djalin e vogël të quajtur Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu, në të cilin një ditë prej ditëve pejgamberi a.s. del në shëtitje me Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu, edhe e porosit dhe i thot disa fjalë shumë të mira dhe shumë të bukura. I thot: o Abbas, ruaje Zotin që ai të ruaj ty. Nëse krejt njerëzit të mblidhen që të bëjnë dëm, e Allahu nuk dëshiron të dëmtojnë, kur asnjëherë pra nuk mund që të dëmtojnë. Nëse të gjithë njerëzit mblidhen që të shpëtojnë nga diçka, nëse Allahu xhaleshanu dëshiron të dëmtojnë, askush prej njerëzve nuk mund të të mbrojë. Dhe prandaj, njëra ndër lutjet, paramendoni, fillimi i Kur'anit familjar fillon me lutje, është iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. O Zot, vetëm ty të adhurojmë, se nuk kemi ne Zot tjetër, adhurues tjetër kujt i besojmë, sepse ti je një i vetëm dhe i pashoq. Wa iyyake nasta'in, edhe prej teje ndihmën e kërkojmë. Bota ka njohur me mira e miliona e miliarda njerëz në të kaluar, të cilët kur u ka ardhur pejgamberi i tyre për t'i thirrur në besim, ata lere se nuk i kanë besuar, po e kanë mohuar kategorikisht, kanë ndodhur raste kanë dëbuar dhe e kanë vrarë. E tash, parashtrohet kjo pyetje. Çka ka ndodhur me këta njerëz? Me këta njerëz ka ndodhur dënimi i Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu. Rasti i popullit të Nuhit a.s. Rasti i popullit të Salihut a.s. Rasti më interesant i popullit të Lutit a.s. e shumë pejgamberëve të tjerë, të cilët
në momentin kur kanë kërkuar mbrojtje nga dikush tjetër, Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu i ka sprovuar me sprova të rënda dhe në fund i ka dënuar. Dhe me një fjalë vjen kështu: hajde ta shurnoni, gjeni mbrojtësit tuaj, ata të cilët do të mbrojnë prej të tjerëve. Nuk ka mundësi. Prandaj njëra prej adhurimeve, prej ibadeteve, të cilat njeriu i bën në jetën e tij të përditshme dhe në veçanti kur është i lidhur drejt për së drejti me Allahun xhaleshanu ve xhelaluhu në namazin e tij, është edhe kjo lutje: Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Prej teje, vetëm ti o Zot ne të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Ihdinas siratal mustaqim. Kërkesa e muslimanit, kërkesa e besimtarit nuk mbaron këtu, po ajo vazhdon edhe më tutje. Çka thot muslimani në namazin e tij dhe në lutjet e ndryshme në përgjithësi? Ihdinas siratal mustaqim, na udhëzo në rrugën e drejtë. Dhe pikrisht e përmendën, e veçon me emër sirat, rrugë, mirë po jo çdo rrugë, el mustaqim, ajo e cila është e drejtë. Fjala ihdina rreth nga rënja fjalës heda, do me thonë Zoti të na udhëzoj. Mirë po ne këtu çka kërkojmë? Ne këtu kërkojmë nga Zoti që ai të na udhëzoj neve. Dhe thuhet në njërën prej lutjeve tona, të cilat i bëjmë në forma dhe në mënyra të ndryshme, në veçanti gjatë hutbeve, të ditëve të xumaja, të ditëve të bajrameve, ku shprehet dhe thuhet kështu: wa khairul hadi, udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Zotit xhaleshanu dhe udhëzimi i pejgamberit Muhammed sallallahu taala alaihi wasallam. Nuk mundemi që të kemi shpëtim, nuk mundemi që të kemi përparim në këtë botë nëse mungon udhëzimi jonë. Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu një ditë prej ditëve pejgamberin e vet, Muhammedin alayhi salatu wasalam, e qorton. Ai ka dashur që njerëzit t'i besojnë, pra të kthehen në besimin e pastër islam. Dhe një ditë pejgamberi alayhi salatu wasalam aq tepër, si thot populli, i vihet xhaxhait të vet, Ebu Talibit, që ai të besojë edhe në Zot, edhe në pejgamber. Po ai në fund refuzon. Pra unë të qëndroj në besimin e të parëve të mi, edhe me kaq të mjafton. Po mbrojtjen time para njerëzve do ta kesh. Allahu xhaleshanu ja sjell një ajet i cili gjendet në suratul Qasas, ku i thot: Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha. Ti o Muhammed, nuk mund të udhëzosh atë të cilin don ti, po Allahu e udhëzon cilin don ai. Pra, nëse Allahu xhaleshanu dikën dëshiron që ta udhëzoj, ja hap rrugën e udhëzimit, edhe ai udhëzohet në islam, sikur që ka ndodhur me mira njerëz në të kaluarën, sikur që ndodhen sot dhe padyshim se do të ndodh edhe në të ardhmen. Pra, njeriu çdo herë kërkon udhëzim nga Zoti, por piknisja është vetëm tek ai. Pra, nëse nuk mundohesh të udhëzohesh në rrugë të drejtë, Allahu xhaleshanu nuk të udhëzon vetëm ashtu shkelesh kohë, por ti duhet pra të përqendrohesh në rrugën e drejtë që Allahu xhaleshanu të ta udhëzoj. E cili është ky udhëzim të cilin e kërkojmë? Ihdinas siratal mustaqim, në rrugën e drejtë. Kjo rrugë e drejtë, siratal mustaqim, është përmendur në një ajet tjetër kuranor, ku Allahu xhaleshanu shumë qartë thot dhe shprehet kështu në librin e tij të fundit hinor, pra në Kur'anin famëlar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula, e deri në fund. Pra, o ju njerëz, o ju besimtar, ju të cilët dëshironi të udhëzoheni, dinja dhe kuptonja mirë se kjo është rruga ime e drejtë. Pra, siratil mustaqim nuk ka për qëllim diçka tjetër jashtë islamit. Pra, islami është rruga e drejtë. Dhe mos ndiqni rrugë të tjera, fatafarraqa, pra që të shkatroheni, të shpërndaheni, të përçaheni dhe të ndaheni njëri me tjetrin.
por pranë disna Islami së rrugë. Këtu amvaron lutja e besimtarit? Jo, po lutja e besimtarit vazhdon edhe më tej. Thot, siratal ladhina an'amta alejhim ghayril maghdubi alejhim waladdallin, amin. O Zoti im, ne të kërkojmë ti me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër të na udhëzosh në rrugën e drejtë, në rrugën në të cilën në vazhdim thuhet siratal ladhina an'amta alejhim, i begatove me mirësitë e tua ata të cilët e ndoqën këtë rrugë. Pra njerëzve të cilët besuan në ty, në pejgamberët në përgjithësi dhe në të krejt kushtet tjera të besimit islam, në udhëzon në këtë rrugë. E pastaj kërkon një lutje mbrojtëse, pra kundër kësaj lutjeje. Siratal ladhina an'amta alejhim ghayril maghdubi alejhim e para, waladdallin e dyta. Jo në rrugën e atyre në të cilën thot ti u hidhrove me ata njerëz, e as në të atyre të cilët e humbën vetveten e tyre. Kush janë këta dy grupe? Grupi i parë, ghayril maghdubi alejhim, ata në të cilët e gjetën hidhrimin ton, pra ishin Ben Israilët, ishin jehudit, ishin hebrej. Waladdallin, as në grupin e të humburve, ata pra ishin të krishterët, të cilët e humbën rrugën në oborin e vetë. Kështu, sepse ferë islame e kishin të gatshme, por duke dashur që të ndryshojnë, ata e humbën rrugën e vërtetë. Prandaj besimtari musliman, kur i lutet Allahu xhaleshanu ve xhalalu i thot, o Zoti im, në udhëzon në rrugën e drejtë, mirë po në cilën rrugë? Në atë në të cilën ti në begatove me të mirat e tua, ajo është islami. Jo në rrugën e atyre në të cilët e gjetën hidhrimin tënë, pra të hebrejve, dhe as në të atyre të cilët e humbën pra këtë gjë. Dhe në fund themi amin. Kjo amin është shumë interesante. A është pjesë përbërëse elhamdulillahi, ose nuk është pjesë përbërëse? Nuk është pjesë përbërëse, po në fund ne i kthehemi Allahu xhaleshanu sipas traditës pejgamberike duke i thënë amin. Fjala amin shprehet edhe në besimet e tjera, për shembull amen, sikur që është në besimin krishter, hebrej e kështu me radhë, po ne si muslimanë shprehim amin, që do të thotë, o Zot, krejt këto të cilat ne i tham, na i pranon. Pra fjala amin do me thonë na pranon. E tash, vim tek ajo e cila është shumë do me thonës. E lexojmë elhamdulillah. Dhe a jemi për atyre njerëzve të cilët, kur e lexojmë elhamdulillah në çdo jetë ndalemi? Nuk jemi. Ndoshta e lexojmë shumë shpejt, ndoshta e lexojmë ngadalë se ashtu mësuar gjuha, por dëgjonja këtë hadith kutsi të cilin pejgamberi sallallahu e përcjell nga Allahu xhaleshanu ve xhalalu, i cili thot kështu: e kam dar namazin mes meje edhe robit të tij. Kur robi thot pejgamberi alayhi salam, çdo lavdrim i përket Allahu Zotit të botëve. Pra kur njeriu thot elhamdulillahi rabbil alamin, Allahu xhaleshanu thot unë them, më lavdroj robi im. Kur njeriu thot Ar-Rahmanir Rahim, mëshiruesit mëshirbërësit, Allahu xhaleshanu thot më lartësoj robi im, pra më lartësoj njeriu. Kur njeriu thot Maliki Yawmiddin, sunduesit në ditën e gjykimit, Allahu xhaleshanu thot më glorifikoj robi im, pra më ngriti lart mua robi im. Kur njeriu thot ihdim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë, Allahu thot, kjo është mes meje dhe robit tim. Kur njeriu thot ihdinas siratal mustaqim, në udhëzon në rrugën e drejtë, siratal ladhina an'amta alejhim ghayril maghdubi alejhim waladdallin, në rrugën atyre të cilët i begatove me të mira, jo në të atyre të cilët e gjetin hidhrimin tënë dhe e humbën pra rrugën, atëherë Allahu xhaleshanu thot, kjo është mes meje edhe robit tim.
dhe robi tim do t'i jepet ajo të cilën e kërkon. Khalifja i pest, i quajtur Khulefai Rashidin, Omer ibn Abdul Azizi, radiallahu ta'ala anhu, kur e lexonte elhamdulillahin, ndaleshte në çdo ajet kuranor. Pra një paull shumë të shkurtër disa sekondë. Dhe kur e pyetën njerëzit pse e bën këtë gjë, ai u përgjigj dhe tha kështu: dua ta shijoj përgjigjen që Zoti Xheleshanuhu ja jep robit të vet. Pra, kur unë të them elhamdulillahi rabbil alamin, ta marri përgjigjen që e thot Zoti dhe të kënaqem me atë. Prandaj, njëri nga ulemat islam, Ibn Qayyim el-Jauzi, edukatori i shpirtrave, kështu njihet në islam, thot kështu: Zoti Xheleshanu ka shpallur 104 libra qellor, që të gjitha këto, Zoti Xheleshanu i ka përmbledhur në 3 libra: Teurat, Injil dhe Kur'an. Më pastaj thot, Zoti i përmbledhi këto të 3 libra në një libër të vetëm, në Kur'anin famëlar. Dhe pastaj thot, të gjithë Kur'anin Zoti Xheleshanu e ka përmbledhur në një sure të vetme. Ajo është Suratul Fatiha. Të gjithë surën Fatiha, komplet pra këtë sure, Allahu Xheleshanu e ka përmbledhur në një ajet të vetëm, i cili është Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë dhe falje kërkon. Prandaj ai në fund thot kështu: për këtë ti kërkosh ndihmë Zotit është thelbi i Islamit. Do me thonë, ta adhurosh me një fjalë, ta besosh Zotin dhe ti kërkosh ndihmë Zotit është pika kulminante e Islamit. Pse kjo sure e ka marrë emrin Suratul Fatiha? Nëse u pyes juve, cilat janë ajetet e para që u shpallën në Kur'an, sigurisht prej shumicës do ta marrë përgjigjen. Ata janë Iqra-bismi, pra 5 ajetet e para. Po me e hapur Kur'anin famëlar nuk e gjen në fillim Iqra-bismi, por e gjen elhamdulillah. Fjala el-Fatiha do me thonë hapse, diçka çka e qelën. Qelësit në gjuhën arabe i thonë meftuh. Do me thonë, me qelës ti e hapën çdo derë të mbyllur. Dhe Allahu Xheleshanu wa Xhella Xhelaluhu na mëson neve dhe na tregon se Kur'ani famëlar ka filluar me Fatihan, e cila është hapse qelësi kryesor i Kur'anit famëlar. Prandaj vëllezër të dashur besimtar, në çdo gjë të cilën ne e lexojmë në elhamdulillah, do të shohim se në këto sure tjera në vazhdim do të gjejmë atë pra bazën elementare të cilën pra do të hasim në Suratul Fatiha. Këtu është edhe fundi i komentit modest dhe shumë të shkurtër të kësaj sureje, pra të Suratul Fatiha, që inshallah në dashur Allahu Xheleshanu wa Xhella Xhelaluhu në netët e ardhshme të vazhdojmë me komentin simbolik të sureve të tjera nga Kur'ani famëlar. Lusim Allahu Xheleshanu wa Xhella Xhelaluhu të na udhëzojë në rrugën e drejtë në këtë botë e në botën e ardhshme inshallah taala, të gjithëve të na shpërblen me xhennetet e tija, walillahi al-Fatiha.